Të dashur miq, sot do të përmbyllim mesazhet nga historia e Musait alayhis salam me popullin e Izraelit. Tashmë me mbytjen e faraonit dhe ushtrisë së tij në detin e Kuq, kishte filluar një epokë e re për Musain dhe popullin e tij. Me nënkrye profetin e tyre, ata ishin nisur drejt Jeruzalemit, vend lindjes së stërgjyshit të tyre Jakubit alayhis salam, quajtur ndryshe Izrael. Mirë po vitet e shumta që kishin kaluar midis egjiptianëve, kishin ndikuar sadopak edhe tek mendja e tyre. Në Egjipt, bujqësia ishte shumë e rëndësishme, dhe si pasoj, lopa ishte e shenjtë për ta. Ky besim kishte lënë gjurm edhe në mendjen e popullit të Musait alayhis salam. Gjatë udhëtimit, pasi arritën në vendbanimin e parë të quajtur Rif, ata pan njerëz që adhuronin një lop të bërë prej guri, dhe menjëherë I kërkuan Musait alayhis salam t'i bënte një zot të ngjajshëm për ta adhuruar. Në fakt, ata sapo kishin parë një mrekulli me sytë e tyre dhe kishin kaluar përmes detit të kuq duke shpëtuar kështu nga faraoni. Pra mund të themi se ndërkohë që akoma kishin këmbët e lagura nga deti, filluan të tregoheshin mosmirënjohës ndaj mirësive të Zotit që I shpëtoi ata nga mizoritë e faraonit. Thot Allahu në Kur'an: "Beni Israilit I kaluan përtej detit, e ata u takuan me një popull që adhuronte statuja dhe than: O Musa, na e bën edhe neve një zot si zotët që kanë ata." Musa I tha: "Ju jeni popull që nuk di." Normalisht kjo sjellje e tyre tregon edhe natyrën e dobët të njeriu në përgjithësi. Njeriu është një krijesë e cila harron shpejt dhe si pasojë e harresës bëhet mosmirënjohës ndaj mirësive të Zotit dhe kështu bën mëkat. Duke u nisur nga kjo, Zoti nuk I ka lënë asnjëherë njerëzit pa udhëzues, që vazhdimisht t'i kujtoj atyre se kush janë. Kush dhe pse I ka krijuar. Zoti librat e shenjtë dhe Kur'anin ndryshe e quan dhikr, libër që të kujton krijuesin, mirësitë e tij dhe qëllimin e krijimit. Për shembull, në surën Nahl Zoti thot: "Ty ta zbritëm dhikrin, pra Kur'anin, që të kujtosh dhe shpjegosh njerëzve atë që u është shpallur atyre me shpresë se do ta studiojnë." Ndërsa në surën Taha Allahu thot: "Dhe nga ana jon të dham ty shpalljen plot për kujtime, pra Kur'anin." Edhe më pas, ky popull vazhdoi të tregoje shumë mos mirënjohës dhe mos mbindës ndaj Allahut dhe profetit të tyre Musait a.s. Dhe si pasoj, Zoti I dënoi ata të qëndronin rreth 40 vjet në shkretir pa gjetur vendbanim. Ndërkohë, Musai a.s. me urdhër të Zotit u nis për të dytën herë drejt malit Tur, sepse Allahu I kishte premtuar ati librin e shëriatit, Teuratin. Gjatë saj kohë rrëth 20 ditore, a I ja lë poplin e manet vlajt të ti Harunit a.s. Por pas gjithë mundit dhe përpjekjeve të ti, ata filluan të adhuroni një statuj lop që ndërtuan prej floriri. Kur Musai a.s. u këthyje me distyre me librin e shenjë Teuratin, u mërzit shumë, I kritikoj dhe ja shkriju statujën në zjarë. Kur një pjesë e madhe prej tyre pan që nuk I gjeti gjë nga shkatërimi asaj statuje, kuptuan që kishin gabuar dhe u penduan. Por Musai a.s. kërkoj atyre të bënë një pendim të përgjithshëm, duke I kërkuar falje Zotit në malin Tur. Dhe kështu zgjodhi 70 veta dhe unisën drejt vend takimit me Zotin. Por, përsëri nga mosmirënjohja dhe ignoranca e tyre, I kërkuan Musait a.s. të flisnin drejt për së drejti me Allahun ose për ndryshe nuk do t'i besonin. Në atë moment, Allahu solli një tërmet të fuqishëm dhe rufe e cila I la pandjenja në tokë për një farkohe, si pasoj asaj sjellje arrogante të tyre. Allahu na shpjegon kështu në Kuranin famlart. Dhe përkujtoni kur I thatë, o Musa, ne nuk të besojmë ty deri sa të shohim Allahun haptazi, e atëherë juve ju rëmbeu rufeja dhe ju e shihnit. Pastaj që të jeni mirënjohës ndaj meje pas vdekjes suaj, juve ju ngjallëm përsëri. Pasi I solli në vete, Allahu I urdhëroi ata të pranonin ligjet, rregullat dhe mënyrën e adhurimit ndaj tij, pra të praktikonin librin e shenjtë Teuratin. Njëkohësisht I kërkoi të bënin kurban një lop për hir të tij. Kjo, pa dyshim, kishte për qëllim çrrënjosjen e besimit dhe bestytnive të kota nga mendjet e tyre, sepse ata ishin rritur me bestytni të tilla që lopa është e shenjtë. Ky popull ishte ndër më mos mirënjohësin dhe mirësive të shumëta të Zotit të tyre, edhe pse kishin parë shumë mrekulli me sytë e tyre. Si për shembull, mrekullit me shkopin e Musait, I cili shëndërohesh në gjarpër,
detin i cili u bë rrugë për të kaluar, gurin për të cilit filloi të buronte uji, shkreptimin që i shtriu për tokë dhe erdhën në vete përsëri, malin tur që e ngriti Zoti mbi kokë e shumë të tjera. Por përsëri, në mundësinë e tyre të parë që ju jepej, tregoheshin mosmirënjohës ndaj këtyre mirësive. Prandaj edhe në shumë ajete të ndryshme të Kuranit famlart, Allahu na i përmend këto veprime mosmirënjohëse të tyre dhe na kërkon të mos bëhemi si ata, por të zbatojmë ligjet, rregullat dhe mënyrën e të adhuruarit ndaj krijuesit, ashtu siç na kërkohet. Për këtë në Kuran thuhet: O bijtë e Izraelit, përkujtoni kur ne patëm marrë për jush besën tuaj, ngritëm mbi ju malin Tur e tham: Veproni me seriozitet sipas Teuratit që ju dham. E mësojeni atë që thuhet në të, në mënyrë që të ruheni. E pas dhënjes së besës, ju më vonë ja kthyet shpinën librit, e po të mos ishte mirësia dhe mëshira e Allahut ndaj jush, ju do të ishit prej të dëshpëruarve në të dyja jetët. Vëllezër dhe motra të nderuar, mirësitë e Zotit janë të shumta dhe të vazhdueshme, edhe mbi ne sot, prandaj të nxjerrim mësimin e duhur nga ajetet e Kuranit, sepse ato janë orientues drejt vullnetit të Allahut dhe në këtë mënyrë të shpresojmë nga mëshira dhe falja e tij.